Jemi zhvendosur këtu në një tjetër ambient në Tiranë, pranë kam Will Graham, ungjilltarin me një ndikim të madh në të gjithë botën, i cili vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është privilegj dhe kënaqësi të intervistoj këtë njerëz të Zotit, i cili vjen për herë të parë në Shqipëri. Përshëndetje, faleminderit që jeni këtu me ne. Kënaqësi të jem në këtë program. Faleminderit. Pse zgjodhet Shqipërinë? Si lindi dëshira për të ardhur këtu? Well, it's a unique opportunity to be here in Albania, and we always come at an invitation. Ne vim gjithnjë duke marrë një ftesë në fillim. Nuk vendosim papritur, po marrim ftesa. Prandaj kjo është unike, sepse është një organizat tjetër këtu me emrin Shpërthimi i Ungjillizimit. Ata kanë takimin e Kongresit Botëror këtu në Tiranë. Called Evangelism Explosion. They're having their World Congress meeting here in Tirana. And so they asked me to speak at it. Ndaj më kërkuan që të isha folës. Isha atje, por ndërsa po e planifikonim gjithë këtë, patëm një mundësi që të na ftonin për të predikuar në qytet. Unë do t'ju jap njerëzve mundësinë për të njohur Krishtin. And so I'm staying over a few nights, but we're going to speak tomorrow night, and where I'm going to give an opportunity for people to come to know Christ. So këtu do të bëjmë të njëjtën gjë që gjyshi i mbylli bënte në përbot. Dhe kjo do të jetë hera e parë që shoqëria ungjillizuese e Billy Graham po bën diçka për këtë vend të mrekullueshëm. Pra, jam shumë i emocionuar që ndodhem këtu. And so I'm very, very excited to be here in your country. Ti je rritur në një familje të krishterë, si ka qenë jeta juaj e besimit, duke besuar tek Jezus Krishti? Sa ka ndryshuar jeta juaj? Well, I did grow up in a Christian home, and I have a mom and dad that knew Jesus. They were Christians, they went to church. Është e vërtetë që jam rritur në një familje të krishterë. Kam pasur një nënë e një baba që e njihnin Jezusin. Ata ishin të krishterë, shkonin në kishë, më donin dhe ne kemi një familje fantastike. Por fakti që jam rritur në një familje të krishterë nuk më bën të krishter. Por kur e vendos besimin tim personal te Jezus Krishti, atëherë jam. Këtë e kam bërë kur isha 6 vjeç. Pak para se të mbushja 6 vjeç, i mat më çoi në dhomën time të gjumit dhe më tha: "Will, ti ke bërë gjëra të këqija." Në atë moshë unë e dija që kisha bërë gabim. Kisha gënjur, kisha marrë gjëra që nuk më përkisnin. Isha një fëmijë i mirë, por kisha bërë gabime dhe e dija. I mat më tha se për shkak të kësaj nuk do të mundja kurrë që të shkoja në parajs. Ai më tha se Jezusi kishte bërë një rrugë për mua që të shkoja në parajs. Dhe kjo do të ndodhte nëse vendosja besimin tim personal te Jezusi, sepse ai vdiq në kryq që të largonte nga unë të gjitha gabimet dhe në kthim më dha një jetë të re, një fillim të ri. Ndaj në moshën 6 vjeçare u bëra i krishter. Atëherë vendosa besimin te Jezusi dhe e bëra atë Zotin e jetës. Jezusi më fali të gjitha gabimet që kisha bërë. Kështu mund të kisha një marrëdhënie të drejtë me të. Kjo më bëri të krishter. Ajo që Jezusi bëri për mua. E pranova atë si një dhuratë falas. And then I became in that way I could have a right relationship with him. And so that's what made me a Christian, was what Jesus did for me and accepting it as a free gift. I have 3 kids. Unë kam 3 fëmijë dhe kur udhëtoj në përbot, duhet të gjej një dhuratë. Në Shqipëri do të marr një dhuratë për fëmijët e mi që të kenë diçka nga Shqipëria. Kur shkoj në shtëpi, nuk mund të bëjnë asgjë për të blerë atë dhuratë. Unë nuk e them, duhet ta blini këtë, ose duhet bëni këtë për të marrë dhuratën. Por dua t'ju jap atyre. Dua jap falas. Mua më ka kushtuar para, por fëmijëve u jap falas sepse i dua ata dhe dua që ta marrin atë dhuratë. Perëndia bën të njëjtën gjë për ne. Ai e pagoi çmimin sepse biri i tij Jezusi vdiq për mëkatin tim. Ai e pagoi çmimin. Por na e jep falas atë. Ne nuk bëjmë asgjë për ta marrë. Thjesht duhet ta pranojmë. Dhe duhet ta pranojmë me besimin te ajo që Jezusi bëri për ne në kryq. I mat këtë ma shpjegoi kur isha 6 vjeç. Cilat janë disa nga momentet e veçanta gjatë shërbesave tuaja? Si e keni parë dorën e Zotit të veprojë aty? Mund të na tregoni disa prej tyre? Oh, I tell you, that's one of the most exciting things, to see what God's doing in people's lives. I think one of the most unique ones, when I was in Australia, I was preaching in Australia. Kjo është pjesa më emocionuese. Të shohësh dorën e Perëndisë tek vepron në jetët e njerëzve. Më unikja ka qenë kur ndodhesha në Australi. Po predikoja atje para një turme.
Isha në skenë dhe maj mend që ndërsa po predikoja, një vajzë e re ishte ulur në radhën e parë me një fëmijë që po vinte vërdallë para skenës gjatë gjithë mbrëmjes. Prej dritave që kishte përpara, nuk mund të shihja shumë nga turma, por mund të shihja 2 radhët e para. Mund të shihja këtë nënë të ret me fëmijën e saj. Fëmija vraponte para skenës. Mbaj mend që po predikoja dhe ishte mbrëmja e fundit. Po i përshëndesja njerëzit dhe po i përqafoja ata me të cilët kisha punuar. Turma ishte shpërndar. Shumica e predikuesve nuk duan të hanë para se të predikojnë sepse gromësi në mes të predikimit. Prandaj ne ham pas predikimit. And I usually, as a preacher, most preachers don't like to eat before they preach because we end up burping in the middle of our sermon, so we eat afterwards. And so I want to go eat afterwards, but most restaurants are closed. The only one that was open was McDonald's. Por shumica e restoranteve ishte mbyllur. I vetmi që ishte hapur ishte McDonald's. Shkuam te një restorant McDonald's në Australi dhe kur isha atje e pash sërish atë vajzë me fëmijën e saj të vogël. Ajo më ofrua dhe filloi të fliste. Ne folëm dhe e pyeta për fëmijën. Ajo ishte shumë emocionuar për gjërat. Kështu pata mundësinë të bisedoja me të. Më pas më erdhi ushqimi dhe hëngra. Ajo hëngri me disa miq. 30 minuta më vonë ajo erdhi dhe më foli duke më thënë: "A mund të tregoj se çfarë më ndodhi?" Dhe I thash që mund ta bënte këtë. She came up and talked to me again. She said, "Can I tell you what happened?" I was like, "No, tell me, please tell me what happened." She said, she'd come from a Christian family. She'd gotten married. Something happened. She didn't explain, but her and her marriage. Ajo më tregoi se ishte rritur në një familje të krishterë. Ishte martuar dhe kishte ndodhur diçka për të cilën nuk tha shumë, por martesa e saj nisi të shkatërrohej. Nëna dhe babai e nxorën atë nga shtëpia. Ajo dhe bashkëshorti u ndan. Jeta e saj u shkatërrua. Ajo erdhi dhe më tha: "Unë do të vrisja veten këtë fundjavë." Por sonte unë kuptova që Perëndia ka ende një plan dhe qëllim për mua. Dhe ajo ja ripërkushtoi jetën e saj Krishtit. Ajo do të kryente vetvrasje. Do merrte jetën e vet, por kuptoi se kishte ende një qëllim. Perëndia ende e donte dhe kishte një plan e një qëllim për të. Kjo ishte e mrekullueshme. Për muaj më vonë, ajo dhe I shoqi u ribashkuan, u rikthye në kish dhe ripërtërin betimin e martesës. Ja ripërkushtuan martesën e tyre Krishtit dhe tani po shërbejnë në kishën lokale, duke u folur të rinjve për grackat në martesë. Redo their wedding vows and recommit their marriage to Christ, and now they're serving in the local church, telling other young people about the pitfalls of marriage. You know, watch it. Pra pikat ku ata duhet të ruajnë martesën. Perëndia po I përdor ata në mënyrë mahnitëse. Kjo është vetëm një nga shembujt. Kjo ishte një vajzë që do të merrte jetën e saj, por gjeti Krishtin dhe tani kishte gëzim, një qëllim dhe një kuptim në jetë. Ky është shembulli I përsosur për të ndjekur Jezusin. Ai t'i jep një qëllim dhe kuptim në jetë. Ti vazhdon në të njëjtën thirrje si gjyshi yt Bill Graham, I cili nuk jeton më. Kam bërë re që ti nuk ke turp dhe ndrojtje për të predikuar ungjillin. Ti je I lirshëm në gjitha fushatat e tua ungjillizuese. Cila do të ishte një këshill apo një nxitje, një thirrje për besimtarët e krishterë shqiptar, që ata të mos kenë ndrojtje por të dalin edhe të predikojnë ungjillin? Yeah, well, my grandfather was used in a mighty way by God to see so many people come to know Christ, especially in Eastern Europe. Po, Perëndia e përdori gjyshin tim në mënyrë madhështore. Ai pa shumë njerëz që njohën Krishtin, veçanërisht në Europën lindore dhe në përbot. Disa nga historitë më të mira që kam dëgjuar nga gjyshi im kanë qenë në Europën lindore gjatë kohës së komunizmit, duke parë se çfarë Perëndia po bënte në mënyrë të mrekullueshme. Edhe vetë gjyshi ishte I habitur me atë që Perëndia po bënte. Unë nuk kam turp sepse I shërbej të njëjtit Perëndi. Dhe Perëndia ende po bën gjëra të mahnitshme. Be bold in your faith. We serve a mighty God. Thjesht dua të inkurajoj njerëzit. Nëse jeni besimtar, jeni të guximshëm në besimin tuaj. Ne I shërbejmë një Perëndi të fuqishëm dhe Ai bën gjëra madhështore. Nëse ju ka thirrur ti flisni dikujt për Jezusin, Ai do t'ju pajisë dhe do t'ju jap fjalët e duhura për t'i thënë në kohën e dur. Mbase ai person nuk ka për të njohur më njëherë Krishtin, por ju, pasi mbillni një farë që mbase pas 1 ose 2 javësh, mbase pas 1 viti, do të rritet ai person. Dhe ai person do të kuptojë. Kjo është ajo që kam nevojë. E mbaj mend atë mik ose koleg që më tregoi për Jezusin. Këtë po kërkoj. Atëherë ai do të kthehet te Jezusi dhe do t'i kërkojë që të hyjë në jetën e tij. Ndaj mos mendoni kurrë se ka të bëjë me mira apo me miliona njerëz. Në të vërtetë ka të bëjë me fitimin e një personi, një person për Jezus Krishtin. Këtë kemi parë në të gjithë botën, veçanërisht në shërbesën e gjyshit tim. Mira njerëz vinë në takime, por kjo ka ndodhur sepse dikush ka ndarë për besimin me ta dhe I ka ftuar që të vinë e të dëgjojnë Bill Graham.
Atëherë ata kanë njohur Jezus Krishtin. Ndaj ju inkurajoj që të vazhdoni dhe të ndani besimin tuaj me njerëzit një nga një, dhe asnjëherë nuk do ta dini se në jetën e kujt do të jap fryt fara. Nëse një ndjekës I Krishtit është duke kaluar përmes një sfide, çfarë do t'i thoje? Well, I think every Christian goes through a struggle. You look at some of the people in the Bible, some of the great people, Moses, David, Abraham. Çdo I krishter kalon sfida. Në Bibël kemi njerëz të mëdhenj si Mojsiu, Davidi, Abrahami, të gjithë u sfiduan. Edhe Pietri u sfiduan në besimin e tij me Perëndin. Ai e mohoi Krishtin 3 herë. Nëse lexoni psalmet të shkruara nga Davidi, aty e sheh atë duke I thirrur Zotit. Zot, kam nevojë për ndihmën tënde. Ku je? Jam duke vdekur. A mund të më shpëtosh? Edhe Abrahami kishte frikrat e tij. Me raste ai pati frikë. Mojsiu kishte 2 milion njerëz ankues që ndiqnin gjithë kohës. Ndaj mendoni se çdo I krishter do të kalojë kohë të vështira në jetë. Por gjatë këtyre kohëve, ose gjatë kësaj shkretëtire, që duket si një shkretëtirë frymërore, atëherë ne mund të shohim që Zoti ende po punon në jetën tonë. Mendoj se Perëndia na çon në shkretëtirë për të na ndihmuar që të fokusohemi prapë tek ai. Kur kalojmë përmes kohëve shkretëtire në jetë, Perëndia nuk do që ne thjesht të mbijetojmë, por do që të lulëzojmë gjatë këtyre kohëve. Ai do që ne të rritemi në të. But when we go through those tough times in life, God doesn't want us just to survive those tough times, but He wants us to thrive in those tough times. And God wants us Ne fillojmë të mësojmë gjëra të reja për Perëndin, të cilat nuk I kemi ditur kurrë, se si ai dëshiron të sigurojë dhe të kujdeset për ne, edhe kur jashtë errësira është e madhe. Ndaj dua t'i inkurajoj të krishterët që po kalojnë kohë me errësirë. Ju nuk jeni vetë. Çdo besimtar ka kaluar këto në jetën e vet. Will Graham, Bill Graham. Çdo I krishter ka kaluar kohë të vështira në jetë. Atëherë ne kapemi fort te Perëndia. Atëherë mësojmë që ai është I vetmi I vërtet në këtë botë. Ne kapemi pas tij dhe ai na mban përmes këtyre kohëve me errësirë. Ti si ke qëndruar përballë sfidave, sa fuqi ka pasur fjala e Perëndisë dhe ka për të ndryshuar situatat, rrethanat? Well, it's sometimes when we get through those tough times in life, the best ways is Ndonjëherë kur kalojmë këtë kohë të vështirë në jetë, mënyra më e mirë për të kuptuar këtë është të hapësh fjalën e Perëndisë. Sepse fjala e Perëndisë është si një hartë. Ndaj kur hapni fjalën e tij dhe filloni ta lexoni, ajo fillon të na flas ashtu si një besimtar na flet. Atëherë ne fillojmë të themi: Perëndi, më jep urtësi, sepse duhet të marr një vendim të rëndësishëm. Duhet të shkoj nga kjo ose nga ajo rrugë në jetë. Zot, më fol për të më treguar se cilën duhet të ndjek. Zoti e di, Perëndia e sheh të ardhmen, sheh çdo mundësi, dëshiron më të mirën për ju. Duhet I besojmë atij. Unë lexoj fjalën e Perëndisë që ajo të më udhëzojë me drejtimin. Është si një hartë për jetën. Kur e lexoj dhe studioj fjalën e Perëndisë, ajo më flet për vendimet që duhet të marr çdo ditë. Do doja ta bëja më tepër këtë. Për të qenë I sinqert, ndonjëherë unë marr vendime pa shkuar te Zoti, por Zoti do atë që është më e mira për Will Graham. Zoti do atë që është më e mira për ju. Pra fjala e Perëndisë na flet. Perëndia na flet përmes fjalës së tij. Ju do të jeni duke lexuar një varg dhe krejt papritur, diçka do të theksohet dhe do të thoni: Zot, e kuptoj atë që po përpiqesh të më thuash. Por tani duhet të keni guximin për ta bërë atë gjë, që të ndiqni atë. Mund të mos jetë diçka që ju doni ta bëni. Mbase është diçka që doni ta bëni. Nuk e di, por Perëndia do t'i flas përmes fjalës së tij. Ndaj, dua t'ju inkurajoj besimtarët që ta lexojnë Biblën. Është si një hartë. Unë mora avionin për të ardhur këtu. Imagjinoni sikur piloti të hipte në avion dhe të mos I shihte kurrë mjetet e tij. Ai duhet të shkojë nga Shqipëria në Amerikë. Sa janë mundësitë që ai mund të shkojë në Amerikë? Shumë të pakta. Nëse ai nuk I sheh kurrë mjetet e tij, nëse thjesht fillon fluturimin, atëherë ju duhet të keni disa gjëra që t'ju tregojnë çfarë drejtimi të merrni në jetë. Dhe kur jemi në jetë, sa më e rëndësishme është që të kemi diçka si busulla frymërore. Fjala e Perëndisë, që na ndihmon të navigojmë nëpër stuhitë e jetës, ose që na siguron që po shkojmë në drejtimin e duhur. Sepse nëse devijojmë vetëm për pak, do të humbasim destinacionin tonë. Këtë bën Bibla. Bibla na mban në shtegun e Perëndisë. Na mban dhe drejton jetën tonë në kurthe dhe në kohën e shkretëtirës në jetën tonë. Bibla na ndihmon të navigojmë gjatë këtyre kohëve. Those desert times in our life can help navigate us through those things. Lutjet me besim funksionojnë gjithmonë. A ke një dëshmi që e kujton gjithmonë në zemrën tënde? I want to encourage the believer to always live by faith. And
That means trusting in God all the time. And I remember Unë dua t'i inkurajoj besimtarët që të jetojnë gjithnjë me besim. Kjo do të thotë t'i besosh Perëndis gjatë gjithë kohës. Shpesh ka raste kur mendojmë se kemi zgjidhur disa gjëra. Mbaj mend në vitin 2006, Perëndia më foli dhe më tha që të largohesha nga kisha lokale. Isha pastori i kishës dhe e doja shumë. Doja të isha pastor. Tani Perëndia më tha, ka ardhur koha që të largohesh nga kjo kishë dhe të shkosh të ndihmosh baban tënd. Unë nuk doja as pak. Pastaj nisa të bëja llogarit. I mat do të më paguante më pak nëse punoja për te. Do të mund të duhet të jetoj në një vend më të shtrenjtë. Aty ku jetoja ishte një vend i përballueshëm, por tani duhet të jetoja në një vend të shtrenjtë ku do të paguhesha më pak. Atje ishte ftohtë dhe groja ime pëlqen motin e Shqipërisë, si këtu në Tiranë, ku është këndshëm dhe ngrohtë. Tani duhet të shkoja në një vend lart në male, ku do të ishte ftohtë. Groja ime pëlqen të thirrje. Atje ishte ftohtë dhe lagështi. Ajo nuk mund të bënte pazar atje. Fillova të përmendja gjithë këto gjëra. Pastaj një mik më tha, "Ti po I sheh gjërat me anë të parit. Ti po përdor syt që të shohësh problemet e jetës në vend që të ecësh me anë të besimit." Dhe ai kishte absolutisht të drejtë. Unë nuk po jetoja me anë të besimit. And then a friend of mine said, "Will, you're looking at everything in sight. You're using your eyes to see the problems of life instead of walking by faith." And he was absolutely right. I wasn't living by faith. God told me what to do. Perëndia më tha se çfarë të bëja. Thjesht duhet besoja që ai do të kujdesej për të gjitha problemet e mia nëse e ndiqnin atë. Ndaj dua të inkurajoj njerëzit që të jetojnë me besim. Të besojnë te Zoti dhe jo të besojnë te paraja, te puna apo rrethanat. Perëndia nuk do t'ju zhgënjej kurrë, nuk do t'ju braktis kurrë. Gjithnjë do të mbijetoni, jo vetëm që do të mbijetoni, por gjithashtu do të lulëzoni me Zotin. Kur besoni te ai, kur jetoni me besim te Perëndia. Be able to not just survive, but you'll thrive with the Lord when we trust in Him, to live by faith, trusting in God. Le të ndalemi sërish tek Billy Graham, gjyshi yt I cili nuk jeton më. Cila është ajo gjë që të ka bërë përshtypje gjatë kohës që ai ishte gjallë, ishte një ungjilltar që pati një ndikim të jashtëzakonshëm në të gjithë botën? He was one of the most things I loved about my grandfather. He was the most humble man I've ever met. Billy Graham could have had about anything he wanted. Një nga gjërat që doja më shumë rreth gjyshit tim ishte që ai ka qenë njeriu më I përulur që kam njohur ndonjëherë. Billy Graham mund të kishte gjithçka që donte. Njerëzit e inkurajuan atë që të bëhej presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ati kërkuan që të bëhej zëvendës presidenti I Shteteve të Bashkuara. I kërkuan që të ishte ambasador I Shteteve të Bashkuara për një vend të huaj. Dhe I mendonte gjitha këto gjëra. Por pastaj gjyshja e qëllonte me këmbë poshtë tavolinës. Ajo I qëllonte dhe pastaj thoshte: "Po flasim për gjyshen time", që po I fliste Billy Grahamit. Ajo I thoshte: "Bill, Perëndia të ka thirrur të jesh ungjilltar. Pse dëshiron një pozicion më të ulët si presidenti I Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Pse dëshiron atë pozicion pune kur tashmë Perëndia të ka thirrur për një pozicion më të lartë?" Kështu që gjyshi im jetonte me anë të besimit dhe besonte te Perëndia. Dhe Perëndia nuk e zhgënjeu kurrë atë. Ja pse mendoj se një nga karakteristikat më të rëndësishme për të krishterët është që duhet të jenë të përulur, shërbëtor. Kudo që gjyshi shkonte, I shërbente të tjerëve. Donte t'i ndihmonte ata. Nuk kishte të bënte kurrë me veten e tij. Kurrë nuk donte t'i shërbenin. Donte vetëm që t'u shërbente të tjerëve. Ai ishte njeriu më I përulur që kam takuar ndonjëherë, dhe kjo është një nga gjërat që shpresoj të kem mësuar prej tij. Uroj që në jetën time të jem një njeri I përulur. Nëse kam vetëm 1/10 e përulësisë së tij, mendoj se do t'ja dal mirë në këtë jetë. Ai ishte një burr shumë I përulur. Shpresoj që ta ruaj këtë cilësi. 1/10 of his humility, I think I would do very well in life. He was a very humble man, and I hope I can keep that trait as well. Dhe si e kujtoni bisedën tuaj të fundit me gjyshin, ndonjë këshill apo ndonjë inkurajim që ju e mbani mend që ai ju ka dhënë? Well, I lived very close to my grandfather, so I got to see him almost every week. So I cannot remember my last conversation with my grandfather. Unë jetoja shumë pranë gjyshit, dhe e shihja thuajse çdo javë. Nuk e mbaj mend bisedën e fundit me të. Në vitet e fundit ai nuk fliste shumë. Ishte I moshuar dhe dëgjonte e pohonte me kokë, por nuk fliste shumë. Por ka pasur kohë kur ai më ka dhënë urtësi. Vite më parë, kur po largohesha nga kisha për të punuar me shoqërinë e ungjillizimit të Billy Graham, ai më tha: "Për 2 gjëra më vjen keq në jetë. E para, do të doja ta njihja më mirë Biblën. Ti inkurajoj që ta lexosh fjalën e Perëndisë dhe ta studiosh atë. Njihej atë po aq mirë sa gjyshja jote. Gruaja e tij, Ruthi, gjyshja ime, e njihte Biblën më mirë se kushdo tjetër." Ai tha: "Sa do doja ta njihja Biblën po aq mirë sa gjyshja jote. Ndaj ti kurajoj që ta lexosh dhe ta studiosh fjalën e Perëndisë." Gjëja e dytë,
Ti duhet të kalosh më shumë kohë në lutje. Fol më pak dhe kalo më shumë kohë duke ju lutur Zotit. Kështu do të shohësh më shumë gjëra magnetëse në këtë botë nëse kalon më tepër kohë në lutje. Më duhet të them që kjo është e vështirë, sepse sa herë që e shihja gjyshin, ai ishte duke lexuar fjalën e Perëndisë dhe duke u lutur. Dhe ai tha që dëshironte ti kishte bërë këto më shumë. Dhe si nip, po përpiqej të më mësonte që ti bëja më shumë këto gjëra. Të lutesha dhe të lexoja fjalën e Perëndisë. Nuk jam e sigurt nëse po e bëj, por ky është një mësim i rëndësishëm që gjyshi më la si nipin e tij. And he said he wished he did more of those things. And he's trying to teach me as a grandson to do more of that, to pray more and to read God's word. And I'm not sure if I do either one of those more than I should be doing. I should be doing more. But that's an important lesson. Gjithnjë e kujtoj këtë dhe gjithnjë përpiqem t'i kthehem këtyre, të lexoj fjalën e Perëndisë dhe të lutem. Jo sepse gjyshi më tha ta bëja, por ta bëja për atë që është e drejtë. Dhe kjo është rruga, është fuqia e Perëndisë, ndaj duhet kuptuar më mirë, të besojmë më shumë te ai. Jo të themi që mund t'i bëjmë vetë të gjitha. Gjyshi më tha se do të donte të kishte folur më pak dhe të ishte lutur më shumë, nëse do ta kishte kthyer kokën pas. Kjo është diçka që duhet ta mësoj më mirë. That's something I need to learn better. Dhe të kthehemi tek fushatat ungjillizuese që ju bëni në gjithë botën. Cili është mesazhi kryesor që ju përcjellni në këto fushata? I share the same message every time. Unë ndaj të njëjtin mesazh çdo herë, që ka një Perëndi që e do këtë botë, që ai dërgoi birin e tij, Jezusin, në këtë botë që të vdiste në kryq. Pse? Që ai të paguante pagën e mëkateve tona. Dhe Bibla thotë se kushdo që beson këtë, nuk do të humbas, por do të ketë jetën e përjetshme. Kjo është shpresa që ne kemi. Unë dua t'i jap shpresë njerëzve. Kjo botë është e vështirë, e keqe, e errët. Ka edhe gjëra madhështore në këtë botë, por ka plot gjëra të këqija. Ndaj kur fokusohemi te Krishti, kur ja japim atij të gjitha problemet tona, ai largon dhe na jep një jetë të re, një fillim të ri. Na jep një qëllim dhe kuptim në jetë. Na jep drejtim dhe na shëron nga brenda dhe jashtë. Dhe mendoj se kjo është një nga gjërat më të rëndësishme që Perëndia bën, sepse ai na do. Ai na krijoi dhe donte një marrëdhënie me ne. Por ne u larguam, ne mëkatuam dhe e lam Perëndin. Por ai është gjithnjë pas nesh. Kthehu tek unë dhe përpiqem ta ndaj këtë shpresë kudo që shkoj. Dua të të falenderoj për gjithë ato që ndave me ne sot. Faleminderit për këtë intervistë. Zoti e bekoft shërbesën tuaj, jetën edhe punën tuaj. Shumë faleminderit. Perëndia ju bekoft.